Pse? A janë dalë zërin televizorit, lutem? Po, po që janë dalë. Po që është ka, moj? Mirë, mirë, faleminderit. Ju a jeni mirë? Mirë edhe ne, nga je këtu në Kosovë, më thuaj? E, jam nga Ferizaj. Nga qyteti Ferizaj, thua. Po. Më thuaj një herë, qysh i pret Ferizaj bijat një herë? E, shumë mirë i presin. Shumë mirë i presin. Po edhe bijat i shumë ju ndihmojnë nusëv. Po? Unë e për marrë shembull për veti, po tregoj. Po? Na kur kemi shku te nona, se tash se kam nonën, Po, ngushllime. E, faleminderit. E, kur kemi shku, e kena pas një kunat. Këtë punë t'ja kemi bo kunatës, veç më vesh ajo me dalë më na qitë qaj e vesht. Veç me shkëlqy ajo. Po, me shkëlqy ajo, edhe krejt punë t'ja kena bo, dy motra shkëshmi për njerë, dy për njerë se të jenë konë pak ma largë, s'u na shimi bashk, Po? i kena ndihmu gjithmonë. Jo, bijat kur si ti, kemi- kush si pret mirë? Po, po, edhe duhet pak me ndihmu, edhe atyne me tre katër fëmijë motrat, me shku vis me nejtë s'ban. Ja u kena ly edhe shtëpinë, ne ju kena nimu mi la të pijat, atëherë i lajshëm. Po. I keni ndihmu aq shumë. Po, ju kena ndihmu nusev, kunatav, Po? e që keni dhe tema për me që bojnë motrat për vllaun, a vllau për motrat, Po? edhe na ja kena maru vllaut vogël shtëpinë. Jena bo motrat krejt me nipa mesa. e Pse ja ka kena qenë i maru vetmi një vlla? Jo, i keni tre vllazni, po, Po? i vogli pak ma lehtë i ka pas. Po? Edhe i keni Sene. ndihmu. Po, ja kena maru shtëpinë e re. Edhe e ka një qikë ma 17 vite martes, e, pse edhe se beb qika na udhem keme na nejt na shtëpinë e vjetër, ja kena maru një shtëpi të re vllaut. Po sa mirë. Po, Po ku ka si motrat? e qështu. E, po, vëlla. Po edhe vllaznit, edhe vllaznit janë për motra. Edhe po, vëllezërit, edhe qështu vëllezërit e kanë masi. meritua, po pra. Po, ja e kanë meritu, vëlla. Po, po. E qështu. A ditën e dashur, mirë, pra, Faleminderit kalofshi. shumë, të përshëndes, shëndet.